është komisioni i parë hetimor që ngrihet me qëllim shkarkimin e presidentit të Republikës. Ulsi Maja dhe Alban Zeneli do të drejtojnë punën hetimore me sekretare komisioni Klotilda Ferhatin. Konstatohet se sjellja dhe qëndrimet e presidentit të Republikës në raport me rolin dhe pozitën e tij kushtetuese në lidhje me procedurat e ndjekura për zhvillimin e zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore, presidenti ka shkelur rënd kushtetutën për bën shkak ligjor për shkarkimin e tij nga detyra. Desha t'ju kërkoj ju, gjithë kolegëve tanë që janë të komision, të kenë seriozitetin e duhur që komisionet të 30 viteve të fundit që kanë qenë totalisht të dështuara, ne të jemi më korrekt se këtë presin gjithë qytetarët shqiptarë në interes shumë të madh. Në mbledhjen tjetër, komisioni do të miratojë rregulloren e punës dhe planin hetimor. Komisioni hetimor për shkarkimin e presidentit do të mbledhet disa herë gjatë muajit korrik. Siç ABC News ka mësuar, pjesë e planit hetimor është administrimi i dokumenteve presidenciale, njëkohësisht marrja procesi verbal të mbledhjes së KQZ-s që deklaroi nul anulimin e 30 qershorit. Njëkohësisht do t'i ofrohet mundësia për të dëgjuar edhe vetë presidentin e Republikës dhe, nëse vlerësohet e nevojshme, do të thirrë në seancë dëgjimore edhe ekspert kushtetues. Komisioni hetimor do të ndërpres punimet gjatë muajit gusht për efekt të pushimeve verore dhe do të rikthehet në muajin shtator me qëllim që ta përmbyll raportin përfundimtar të këtij hetimi të parë për historinë e parlamentarizmit shqiptar. Për ABC News, Esion Ekonomi.